Të ndëruar shikues, rikthehemi në studio për të vazhduar me emisionin dhe me mysafirin e ditës për sot dhe për të trajtuar një temë mjaft interesante që në aktualitet edhe ndërkombëtarisht kishim edhe ditën e obezitetit ose mbipeshës. Dhe për këtë temë, për ta trajtuar sot, për ta diskutuar dhe për të bashkëbiseduar këtë temë, kemi të ftuar pra Xhejlane Aliji, teknologe e ushqimit. Mirë se erdhe, është kënaqësi që në studio dhe ju falenderojmë shumë që e keni pranuar ftesën. Mirëse u gjeta dhe për mua është kënaqësi të jem mysafirë në emisionin. Përderisa po flasim prapë për obezitetin, kishim edhe ditën ndërkombëtare të obezitetit dhe kjo besoj se është një vetëdijsim për të gjithë qytetarët dhe ne do të ndalim pak ta trajtojmë në një mënyrë të veçantë. Dhe për të filluar me këtë temë, do doja t'ju pyes se cilat janë shkaqet e obezitetit, si fitohet ajo? Po, ishte dita botërore e obezitetit me 4 mars, do me thonë në këtë mënyrë është munduar e gjithë bota që të vetëdijsohen njerëzit për pasojat e obezitetit edhe shkaqet mund t'i themi edhe mund t'i kategorizojmë në disa mënyra, po më thjesht është do me thonë ushqyerja e shpejt, ushqimi i shpejt, do me thonë ushqimi jo adekuat, jo i përshtatshëm, jo i shëndetshëm. Pastaj stresi është shkaku kryesor i paraqitjes së obezitetit, faktori gjenetik, mirëpo edhe këtu pak do t'i shaqyj që do ta kisha ndryshu këtë nocionin e faktorit gjenetik, sepse nëse një person edhe pse ka faktor gjenetik të obezitetit apo familje që janë të gjithë obez, mirëpo ai të udhëheq jetë të shëndetshme të ketë aktivitet fizik të shtuar, normal mund të ndryshon atë faktorin genetik. Do me thonë, edhe kjo ishte edhe një thënje nga profesor universitar, i cili thotë se, do me thonë, ne vetë mund të ndryshojmë faktorin genetik nëse investojmë në jetë të shëndechme. Mirë po nëse lëshohim në atë aspektin, të gjithë janë obes, po edhe unë do të vazhdoj të hatë njëtin ushqim si të tjerët, atëherë normalisht, do me thonë, vazhdojnë ajo tradita familjare apo faktori genetik si që themi ne. Tjetër, aktiviteti fizik shumë i dobët. Në kohë të fundi, do me thonë, shofim edhe, sepse jam mësim dhënëse në shkollë të mesme, këtë duat të sharej në Dimitar Vlahov, shohën dhënës të cilët gjdo dit, minimumi që e bëjnë është ecja në këmbë prej të stacioni dhe i të shkolla edhe e kundërta. Do me thonë, asë njëri prej tyre nuk merë hapin apo guximin që të delë në një ditë të mirë apo të bukur, të shetit në këmbë edhe të kthehet, ndoshta edhe pse, jo deri në shtëpi apo të bëjnë në një rrutë më të gjatë në këmbë. Do me thonë, të gjithë e zgjidhin atë variantën më të shkurt, edhe më të lehtë për transport. Dhe sigurisht këto mund t'jenë edhe pasoja që sjellin deri tek obeziteti. Në fakt, mundesha të ndalim pak të kjo pjesa, sepse ndonjëherë themi që aktiviteti fizik edhe atë e lidhim me sport, por që në fakt, ndoshta vetëm një ecje përditshme do të ishte efektive mjaft. Do me thënë, minimumi është 6 km të ecje në ditë, ose ajde ti logaritësim edhe në hapa, do me thënë, 7.000-8.000 hapa, ama mirë po kur t'ja themi dykujtu, në provojnë zënësave të atëm të njëten. Do me thënë, duhet të ecni në këmbë, au po shumë është, ju do t'lodhëm. Edhe mi njëherë, do me thënë, e kapin ato, ose marin guximin një ditë të eci në këmbë, edhe marin dizjet muskujve dhe qaqmo, dërzohen. Kështu që është mirë, do me thënë, të kryohet ajo shprejia e ecjes në këmbë, e cila është minimumi i një aktiviteti fizik që bund të bëhet për trupit. Nuk ka nevoj për palestra sportive, nuk ka nevoj për fitness apo investime të hollash. Do me thonë, gjithë shka që ka duhet të bëjmë është me trurin thonë të vendosim se duhet të jemi të shëndetshëm edhe ka mënyra të ndryshme, do me thonë, me pilates, me ushqime, me udhëtime, do me thonë, ecje në këmbë, jo të zgjedhim udhëtimin me transporte veturave apo të autobuzit. Kur t'i zgjedhim këto varianta atjera, besoj se gjithë shka do t'jetë më ndryshe në tempo në jetës të gjithë. I përmendët shkaqet edhe disa faktorë pra se si fitohet mbi pesha, dhe unë duhet të di në fakt këtu për të ndërlidhur, cilat mund t'jenë efektet negative pra që mund t'i fitojnë fëmijët me mbi pesha? Efektet negative së mundjet, duke filluar prej atyve kardiovaskulare, do me thonë diabetit, smundjet psikike, sepse shumë e shpesht është,
të këto fëmi të ketë edhe bulizm nga në të fëmijet dhe tjerë. Dhe me thanë, shumë shpesh e ndëgjojmë atë, i trash, ose butska. Dhe me thanë, si cili nuk e kapat aspektin se është hajgare, dhe me thanë, dikush mund të prejket edhe tërhiqet një periudhë të gjatë, edhe shifet, dhe me thanë, nga në nxënësve hajgaret e thjeshta, se kjo është i trash, apo kjo është ashtu, apo kjo është i kështu, tërhiqja e fëmijës i cili është me mbi pesh, apo me obezitet, tërhiqet anash edhe nuk shoqërohet një periudhë të caktuar kohore, derisa të fillon prap të lirohet. Vjen ofendimi i radhës, bulizmi i radhës, tërhiqet prap. Do me thonë edhe, e kemi edhe atë faktor, do me thonë pasojën edhe psikologjike. Mbi gjitha që në fakt në këtë periudhë, sidomos po punojmë shumë për vetëdijen ndaj bulizmit edhe se sa shumë ndikon kjo. Por që pasi që jeni edhe profesoresh në shkollë të mesme dhe ju çdo ditë jeni në kontakt me adoleshentët, si është situata reale, si e shihni, si janë nxënësit aty edhe në fakt çka po sjell më tepër të obezitetit të adoleshentët? 10 vjet përvoj punë kam në shkollë të mesme dhe gjatë këtyre viteve nuk kam parë asnjë nxënës të merr ushqim prej në shtëpi. Do me thanë të merr ndonjë frutë të hanë brenda kësaj periude. Do me thanë realisht ato hanë ushqime të shpejta, patatina, tosta, pije energjetike, çokolata. Do me thanë gjithë këto sheqerna konsumohen për shkurt kohë edhe ne prisim që ato të jenë të fokusuar shtator mësimore. Edhe në fakt, këtu të fokusit e shtator të mësimore dhe të ajo që nxënësit duhet t'i mbajmë ato 25 minuta ta kena të fokusin të lënda, gjithë mësimdhënësit e kam këtë si problem. Edhe unë do të themi dhe pas shkëputjes të vazhdojmë këtë bisedë në këtë drejtim, por që ne do të shkëputemi vetëm për pak publicitet, edhe do të rikthehemi në studio pa tjetër për të vazhduar këtë bisedë rreth obezitetit edhe dhe më konkretisht tek adoleshentët. Jemi rikthyer sërish nga publiciteti dhe do vijojmë të bisedojmë mbi obezitetin deri më tani folëm për ato se cilat janë shkaqet e obezitetit, përse shfaqet dhe mbetëm tek ajo se si është situata reale në shkollat e mesme, më konkretisht te adoleshentët edhe së bashku me Gjelane Alia, teknologë e ushqimit, por edhe profesoresh në shkollën e mesme, po vazhdojmë të flasim fiks për këtë se si qëndron situata reale. Na tha që 10 vite përvoj pune dhe asnjë s'ka marrë ushqim nga shtëpia, asnjë nxënës frut nuk ka pasur me vete. Po, kjo është fatkeqësisht fakt që do me thanë vion edhe pse mundohemi ne si mësimdhënës, sepse ligjëroj edhe lëndët të ushqyerit, higjiena e ushqimi, do me thanë tua potencoj atë që e din mirë se si prodhohet ushqimi dhe si janë ushqimet e procesuara dhe si duhet të fokusohen edhe ku duhet të fokusohen. Realisht, do me thanë, ndodhë nga një klasë prej 25 nxënësve mesatarisht 4 apo 5 fëmijë të jenë obez apo me mbi pesh. Edhe kjo është të fakt që edhe vazhdon në kontinuitet të shtohet edhe nëse nuk i themi stop në ndonjë mënyrë apo nuk vetëdijsohen në ndonjë mënyrë edhe prindërit po edhe fëmijët, sepse ndodhë në mbledhje prindore, kur ishën prezent prindërit, u atregoj faktin që fëmijët e tyre pije energjetike pandal, do me thanë konsumojnë kafe nga kafemati që ne mësim dhënësit nuk i konsumojmë atë shpesh sa ato, do me thanë rënda ditës ndodhë nga 2-3 kafe të pinë, ato prindërit edhe quditën, abiten, sepse në kushte shtëpiake, apo në prezencën e tyre, ato këto gjëra nuk i praktikojnë, do me thanë, dhe distancohen nga këto pije, kurse tek ne në shkollë këto e praktikojnë. Kemi provuar të bëjmë dalesa, mirë po përsëri ato gjatë pushimit të gjatë i konsumojnë jashtë edhe kur vinë në orë, ti realisht s'ke çka të ndalësh nëse nuk është i vetëdijshëm vetë nxënësi. E përmendët bulizmin, pra mbipesha paraqet pra probleme jo vetëm të mbipeshës shëndetësore, por paraqet edhe ndoshta edhe psikologjike, edhe në mos marrjen e nxënësve në aktivitete të ndryshme, paraqet ndoshta izolimin social, mos vrapi, kompleks për të krijuar pra komplekse tek ata. I keni vërejtur këto ju brenda procesit edukativ arsimor? Po. Këto janë, domethënë, shfaqje edhe pse them, ndoshta
dikush e mendon se është e thjesht, dikush e mendon se është hajgare apo mënyrë e shoqërimit. Mirpo ajo ndodh shumë shpesh që ato fëmijë të tërhiqen dhe të duhet kohë apo të duhet bashkëpunim më i madh mes mësimdhënësit që ta vërejnë atë situatë normal se secili mësimdhënës nuk mund ta vërejnë, ndoshta është i fokusuar ndaj administratës apo ndaj mësimdhënjes dhe nuk i vërejnë, domethënë raportet, mirpo kujdestari i klasës zakonisht e vërejnë raportin e nxënësve në klasë dhe i kushton më shumë rëndësi dhe mundohemi kemi edhe psikologën e shkollës e cila kyçet nëse është e nevojshme në këtë proces që të zbutet situata apo të tërhiqen ato veset e këqia se unë e llogarisë si ves i keq të bulizosh dikën apo të bësh hajgare me pamjen e dikujt. Shumë rast i thjesht ne jemi të gjithë mirë sepse kjo është na është të mundësuar të jemi mirë. Unë çdo herë e potencoj në shkollë, do me thonë, një aksident trafiku të na ndodhë të nese, më mos dhash zoti, do me thonë, mund të jemi në gjendje që çdo kush mund të luan me ne. Do me thonë, të ndalohet ky proces i bulizmit, sepse ajo është për momentin pse na është të dhënë mundësia të jemi ashtu. Po në fakt, nëse kthehemi pak më shumë edhe tek ushqimi, sepse një prej faktorëve që ju e prekët është edhe ushqimi. Të flasim pak më shumë për këto ushqimet e procesuara, ushqimet që blihen, si patatinat, çokoladat e ndryshme dhe mbi gjitha dhe pijet energjetike, pse janë kaq të dëmshme? Kanë, do me thënë, prezinë shumë të lartë, apo pjesëmarje shumë të lartë të sheqerave. Sheqernat edhe yndyrnat e procesuara, do me thënë, në atë mënyrë, është thjesht japin kalori apo energji më të shtuar në organizmin e njeriut. Disbalansi e asaj që konsumojmë edhe që e shpenzojmë shumë shpesh ndodhë, sepse konsumimi të e për i lartë, shpenzimi i ullët, aktiviteti fizik zero mund të themi, edhe normal ajo ngel edhe deponohet në mënyrë të yndyrnave në fillim si një formë të celulitit e pastaj duke ushtuar masat dhjamore, dhe me thonë në vazhdimësi bëhet edhe deformiteti i trupit. Çdo herë, do me thonë, kur e marim sheqerin apo e konsumojmë nga frutat apo sheqerin natural, është ndryshe sa si është më e ullët edhe normal edhe kalorit janë më të ullëta. Kurse në një gotë fillojnë zënë si po zero sugar Coca-Cola, zero sugar është, ndoshta mirë po sheqerna tjera që është saharini apo tjera që janë të modifikuara, japin më shumë, do me thonë, kalori se sa një sheqer normal saharozës. Por, kërimi të këto, sepse në paketimet të ndryshme shkruhet si kur është me preardhje naturale, ose është originale, langjet të ndryshme, sidomos, edhe kjo, si kur nuk ka fare sheqer, por që ne të cilët nuk kemi të teknologjisë ushqimore, dhe nuk kemi nutricionist, nuk dim t'i lexojmë më pas aty brenda qëfar fshehet, a është e vërtet që mund kemi këto ushqime të cilat ndoshta edhe nuk janë shumë të shtrejta dhe janë të qasme gjithkund, në fakt kaq të pastërta? Do me thënë, realisht, ushqimet e procesuara në vete përmbajnë, do me thënë, sheqerna që nuk duhet ne në vazhdimësi të konsumojmë. Mund t'ja lejmë vetës njëherë në javë, apo njëherë në 2-3 javë, mirë po të konsumimin e përdiqëm, edhe ata më brenda ditës, 2-3 herë në ditë të konsumojnë, asë sasi të lartë të sheqernave të procesuara, do me thënë, s'jel probleme shëndetësore në vete. Kështu që besoj se paka shumë do të mundohemi me nxënësit edhe pak në këto dita botërore të organizojmë, pak t'i vetëdijsojmë në këtë mënyrë, edhe prindërit një ashtu gjatë mbledhjeve prindore, gjatë kontaktit të tyre, do me thënë tua shtjellojmë sa është pasoja edhe si është pasoja me ushqimin dhe ma të mënyrë të ushqyërit që e kanë nxënësit për momentin në shkollat tona. Për të shpëtu idejën e mirë, të themi, në këtë formë që fëmijët pra ti largohen ushqimeve të përpunuara të cilat sjellin pra konfuzitet, të themi, në organizëm, e keni menduar ndonjëherë, keni organizuar që të bëhet në mënyrë organizative brenda shkollës që të marrin fëmijët ushqim apostofat? Realisht, ne kemi orët e praktikës për teknikë të ushqimit edhe shpesh herë kemi praktikuar edhe praktikojmë përgatitjen vetë të ushqimit. Do me thënë,
kuadër të shkollës, në kabinetin e shkollës, edhe një kohësisht, do me thonë, i shërbime dhe nxënës i tjerë të profileve tjera, sepse kemi më shumë profile, në teknik i ushqimit ka të bëjmë me prodhimin e ushqimit dhe me kualitetin e ushqimit, mirë po kemi edhe profilin floktar, teknik të përkujdesjes kozmetike, estet për kujdes të duarve dhe këmbëve dhe të drejtën, do me thonë në një objekt shkollor, kur gjatë ditës gatuhet apo bëhet diçka, pjekja edhe aroma e ushqimit, do me thonë i aktivizon shqisat e krenë dënësve dhe do me thonë ashtu i përfshim edhe ato të shofin edhe të hanë të pakten një vakt ushqimor të shëndetshëm. Do me thonë, kjo është gjatë aktiviteteve apo orëve të praktikës, edhe normal, kur kemi ditë të hapura të shkollës, kemi organizime nga shkollat. Ju si teknologi ushqimit, çfarë do t'i kishit porositur në zënësit të themi të organizohen nga shpejt, cilët ushqime do të ishin më të mira që mund të prati marin me vete? Kryesisht frutat. Do me thonë, ata unë vazhdimisht të mundohem të atëm, mirë po, jo, po do të e kanë atë frikën nga taljet, po që se njëra mërë ushqim, po fruta, do të talë shoqja, po tjetri, apo tjetri. Do me thonë frika nga talja, besoj që është faktori kryesor, pse ato distancohen nga ushqimet të shëndechme. Pastaj, do me thonë edhe përtacia. Përtacia, prindrit duhet të organizohen, po jo kushton ma shumë. Kur të bëjmë logarin, do me thonë e një kilogram mol të blejmë, edhe për të tre fëmijeve të apim ushqim, do me ndoshta gjysë molle, biskota, edhe të organizohme në atë mënyrë që nga mosha e vogël, do me thonë, unë kam fëmijet njëri klasa e 5, njëri klasa e 2, vazhdimisht ju pregadis prej në shtëpi ushqim të mare, edhe pse ka ndo njëherë komente oj mami, po vetëm unë edhe tjetëri, 2-3, thot ju numëron, marin ushqime nga shtëpia, tjerët nuk marin e mami. Mirë, po kështu mendoj se fillon ndryshimi, pra 2-3 vetë pas taj duku vedisore dhe rritet edhe numëri. Po, unë besoj se edhe nëse organizojme në mënyrë, do me thanë, kemi pëlqime nga vetë ministria të mbahen në kuadrë të shkollave filore edhe në shkollave të mesme, do me thanë, normal të elaborohet mirë problemi obezitetit edhe ushqimeve të shpejta, do të ketë, do shtanë, do një përmisim, sa do pak të mentaliteti apo të bindje e fëmijeve se duhet të marrë në ushqim nga shtëpia. Unë, do shta ju nuk e keni arritur, jam e generatës, periuda kur kishim ushqimi në shkollë, një vakt ushqimor e paguanim dhe e mërnim të gjithë fëmijët njësoj. E vajtoj këtë kohë edhe më vjen keqë që fëmijët ta nuk e arritën këtë periudë, dhe me thënë, pika e parë nuk ka ati në atë aspekt të dikush mërë ma shumë, apo dikush mërë ma pak, ushqim më të shtrejt, apo më të lirë, se kam filluar edhe në atë mënyrë, edhe pse nga mosha e vogël, i krahasojnë vlerat e çmimit, do me thonë të ushqimeve, dhe ndodhë që ndonjëherë talen njëri me tjetërin. Në atë mënyrë, do me thonë, jemi ushqyër të gjithë njësoj, ka qenë vakti për të gjithë njësoj, edhe ushqime më të shëndechme kanë qenë. Do me thonë, tash... Organizimi i marjes të ushqimit në shkollë, shpesher kam vrejtur të kënë zënëset me qëndajmë të njëjtën profesion, pra e punojmë një më punëtor të arsimit, dhe kam vrejtur që në zënëset të organizimin ushqimit e bëjnë në për plastika, dhe dim që plastika bashkë punon me, ose bashkë vepron të themi me ushqimin. Si do të ishte një organizim i marjes ushqimit? Plastikat po për një përdorim. Mirë po, për një përdorim një ditor. Kemi paketime njësojt nga qelqe, të cilat janë, do me thënë, besoj se më të sigurta se ambalajët tjera. Do me thënë, ka paketime nga qelqe që paketohen me kapak të plastikës, prapë se prapë, mirë po, ndrysh është materiali kapaku që bëhet ato paketime, ndrysh është kur është kompleti paketimi plastikës. Mirë po, kur ta peshojmë, efektin e asaj plastike që bëhet paketimi e ushqimit nga shtëpia edhe efektet e ushqimit e shpejt që miret nga, do me thonë, shumë më e vlefshme do tjetë edhe më pak pasoja negative do tjetë ajo plastik, se sa
ushqimet që i blejnë të gatshme. Që ndoshta ta fillojmë me atë që ta marrin ushqimin nga shtëpia në çfarë do forme, por që vetëm ushqimi të jetë nga shtëpia dhe atë ta konsumojnë në shkollë. Ne para se të fillojmë bisedën këtu, biseduam pak edhe për hiperaktivitetin edhe si në fakt, këto ushqime ndikojnë atë dhe shpeshherë prindrit mendojnë që fëmijët janë hiperaktiv sepse janë të lasdruar ose ata e kanë dikun fajin, por që në fakt është ushqimi. Mund ta bisedojmë pak këtë lidhjen midis ushqimit dhe hiperaktivitetit. Normal, do me thënë, një fëmijë i moshës 7 vjeçare të konsumon 100 gram çokoladë. Ajo është energji plus që normalisht shfaq hiperaktivitet, ndonjëherë ndoshta edhe agresivitet, sepse nuk mund ta shpenzon të ratë kalori që e ka konsumu. Do me thënë, do të kisha sugjeru prindve që të kyçen në aktivitete fizike, në për sport e fëmijët, ose të ke fundin nëse nuk mundemi që ne me to të dalim, të luajmë bashk, është mirë që një dyherë në javë, apo treherë në javë, të qojmë në aktivitete sportive, qoftë a futbol, apo qëfar do koftë sporti, vetëm që të hargjojnë atë energjin negative dhe atë energjin tepër që e kanë fëmijët nga konsumimet e ushqimit. Duhet normal vetë familjet, vetë prinderit të vendosin rregulla se kur sa do të ketë ëmbëlsira prezente në shtëpi. Se ndodhë momentin që unë kum pas ëmbëlsira dhe i kum logarit për mysafirët edhe ka shku fëmija i ka ngrën në momentin kur nuk kam qenë prezent. E kjo ndodhë edhe të gjithë familjet. Dhe me tha në momentin që kemi ëmbëlsira tepër në shtëpi, mund të konsumohen edhe mund të konsumohen pa, do me thënë, pa renditje, pa orar. Edhe tash ta llogarisën nëse konsumon në 8 të mbrëmjes, si do të flen ai fëmijë. Sa do të jetë i pushueshëm ai fëmijë dhe sa do të jetë i aftë për mësimin e ditës së nesërme apo të kyçet në aktivitetet e ditës së nesërme ashtu si duhet. Ulimit e ngrënja në orën 8, besoj që kjo nuk lejmë vetëm për çokoladat, por edhe për fakte tjera, na e tregoni se si do duhet të dukeshte një rutinë ushqimore për adoleshentët. Për ata cilët janë duke u zhvilluar edhe është faza ku hormonet ndryshojnë edhe ka zhvillime trupore kështu me radhë. Normal duhet të përfshin proteine. Do me thënë makronutrientët që i dim të gjithë, do me thënë proteinet, karbohidratet, i ndyrnat, mirë po në sasit të duhura, jo të i kalohen sasit, dhe mikronutrientët, do me thënë vitaminet apo mineralet të miren në mënyrë naturale. Nuk është e nevojshme të konsumohen apo të miren në mënyrë artificiale, në formë të barnave, kure kemi, do me thënë, mundësin të zgjedhim ushqimet nga si cili mikronutrient të përfshim rënda ditës. Do me thënë, është mjaftueshme të konsumojnë një herë apo dy herë fruta, drithërat të konsumojnë mjaftueshëm, do me thënë, vitaminet B janë të përfshira në drithërat, edhe tash normal, ai sistemi nervore kërkon prezencën e apo kërkon të ketë konsumimin të mjaftueshëm të vitaminës B. Edhe tash nëse drithërat të largojmë, apo largojmë totalisht orizin, apo të gjitha ato ushqime që përmbajnë vitaminën B, do të kemi munges edhe do të kemi shqetësime nervore tjera që paraqiten të adoleshentët. Proteinet natyrale, do me thënë nuk do t'ju kisha sugjeru se shohë të rinjë shkojnë në aktivitete sportive apo në fitness klube dhe marrin proteine të procesuara, do me thënë sasia është tepër e lartë e proteineve, aminoacideve, që do të shkakton dëmshëm, do me thënë pas një periudhe paraqiten ato pasojat e proteineve të shtuara. Kur është mirë të hanë mëngjesin fëmija para se të shkojnë në shkollë, sepse dim që fillon herët, në 7:30 fillon ora e parë, që mëngjesi kur është i përshtatshëm? Mëngjesi është mirë të konsumohet para se të shkojnë në shkollë. Mirë po, realisht, unë nuk arriti të bindje dhe fëmijët e mi që të konsumojnë mirë mëngjes. Mund të hanë do një konfleks apo diçka të shpejtë, sepse nuk duan aqherë të zgjohen dhe të hanë ushqime. Mirë po preferohet që të hanë ushqim, dhe me thamë, para se të shkojnë në shkollë, që të kenë mjaftueshëm ushqime dhe burime të karbohidrateve që do të fokusojnë, dhe me thamë, mjaftueshëm trunin gjatë orëve të para mësimore. Sepse ne ke, dukur e shpesh, jemi një kolegë në arsim, dhe me thamë, dy orët e para zënësit gati se na flinë. Janë të përgjumër, se edhe nuk kanë konsumuar mjaftueshëm ushqim, dhe me thamë, logaritmi prej orës 18 të mbrëmjes
të jetë konsumimi i fundit të ushqime deri në orën 9 apo 10 të mëngjesit është aja apat. Zakonisht ne vërejmë që fëmijët e cilët kanë ngrënë ushqim në mëngjes janë më energjik, janë më të koncentruar, më të përqendruar në mësim. Atëherë, cilë dhe të ishte mesazhi i fundit për fëmijët? Do me thonë, është koha juaj të modifikoni, të filloni, të jetoni shëndetshëm. Pasojat janë më tutje, mirë po, kur të arrinë pasojat, nuk mund të tërhiqen shkaqet. Dhe kjo është shumë e bukur, sepse ne në fakt harrojmë që pasojat i shohim shumë më vonë, dhe nuk janë aty momentale. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që ishte pjesë e emisionit.